Profeti aleyhissalatu vesselam në një hadith që e startëson djetari madhi islamin Sheikh al-Albani Allahu më shiroft, thot se Allahu i lartësuar kur e sëmur robin e ti, pra kur robi i Allahu sëmuret, atëher Allahu dërgon të ty njëri dy engjë. Dhe u thot atyre dëgjoni se çfarë do të thot robin kur t'i vinë vizitorët, pra kur t'i vinë njerëzit të cilët e vizitojnë për shkak të sëmundjes së tij. Dhe kur i vinë atij vizitorët, ty i sëmur, madhëron Allahun, e lavdëron atë, e falenderon atë, edhe pse është në të situatë në të gjendje të rëndë për shkak të sëmundjes. Dhe kthehen engjit tek Allahu, dhe Allahu e di shumë mirë se çfarë kanë thënë robi i tij, dhe shkon ky lavdërim e madhërim tek Allahu i lartësuar, i cili thot, robin tim, nëse bëhet kjo sëmundje shkak që të vdes, unë do t'a fus atë në xhenet. Por nëse e shëroj, atëherë do t'ja zëvendësoj mishin dhe gjakun e ti me më të mirë nga i që ka, pra do t'ja shëndet më të mirë nga i që ka, dhe do t'ja fshi e do t'ja fal të këqijat e ti. Në këtë hadith del në pa vlera e sëmundjes, dhe se si muslimani, nëse bën durim edhe shpreson shpërblimin e Allahut në të pakëndshmet situatet e vështira apo të këqija që e godasin, atëhera i përfiton shpërblime madhështore nga Allahu. Dhe ky hadith na tregon si sot El Hasan El Basri, u Allahu më shirov, se sëmundja për trupin është si zekati për pasurin. Ashtu si që zekati, pra dhenja zekatit, sadakas, pastron pasurin, në të njëjtën mënyrë edhe sëmundja pastron trupin, e pastron atë nga gjunahet. Prandaj, ai trup thot i cili nuk ankohet, pra nuk prejket ndonjëherë nga ndonjë sëmundje, është si ajo pasuri nga e cila nuk jepet zekati. Prandaj, nëse je i sëmur, mos u anko, por falendero Allahun e lartësuar, bëj durim edhe shpreso në të mirët edhe shpërblimet që ka përgatitur Allahu për durimtarët.